Valbona Sakollari është kandidatura e bindjes demokratike për të kryesuar Bashkinë Durrës në zgjedhjet administrative. Në një intervistë për Adrianet, zonja Sakollari tregon ecurinë në fushatën zgjedhore, duke u ndalur te pritshmëritë e kësaj sfide. Valbona Sakollari është diplomuar në Universitetin e Tiranës në Fakultetin e Ekonomisë në vitin 1996. Prej shumë vitesh, ajo është në rolin e drejtueses në një kompani ndërkombëtare. Njëkohësisht, është edhe lektore në Universitetin Aleksandër Mojsiu. Nga 1 qershori, zonja Sakollari ka nisur fushatën e saj zgjedhore. Kjo është hera e parë që përfshihet në politikë, një zgjedhje që e cilëson të natyrshme. Kjo është e vërtetë, unë deri tani nuk isha marrë asnjëherë me politikë dhe zgjedhja ime vjen pikërisht sepse Bindja Demokratike sjell një propozim të ri, një opcion të ri, në një moment të duhur mendoj, dhe është pikërisht ajo që njerëzit e kërkojnë, u mungojnë, është ajo alternativë që mungon në tregun politik të Shqipërisë. Katër janë shtyllat kryesore mbi të cilën është ngritur platforma e saj zgjedhore, ndërsa në vizion se në fokus do të jetë gjithmonë qytetari. Platforma dhe programi im padyshim ngrihet në shtyllat bazë, në katër shtylla bazë që i nevojiten komunitetit, siç është zhvillimi ekonomik, siç është dimensioni social, siç është dimensioni urban i qytetit e të tjera. Por çka të re kjo platformë dhe ky propozim i yni lidhet me faktin që fokusi do të jetë i ndryshëm nga çka propozuar deri tani politika shqiptare. Në fokus duhet të jetë qytetari, po në kuptimin e vërtet, real, sepse në çdo fushat të gjithë fokusohen tek qytetari dhe kërkojnë ta nxjerrin më të madhe. Por realisht duhet të jetë qytetari thjesht. Dhe për këtë arsye unë vi nga kjo shtres, sepse mendoj që mund t'i përfaqësoj mirë këta njerëz dhe ata mund gjeten të përfaqësuar. Fokusi do të jetë te qytetari, do të thotë që grupet e interesit do funksionojnë realisht, problematikat e tyre do merren konsiderat dhe do punohet në grup me specialist, me profesionist dhe mbi të gjitha me njerëz me etikë të lartë profesionale. Sepse mendoj që një nga problematikat më të mëdha që ka qeverisja në tërësi, po edhe qeverisja lokale, është mungesa e etikës profesionale. Jo në të gjitha rastet, kemi vërtet specialistë shumë të mirë, por ndoshta sistemi i krijuar lejon që të mos dalë në pa më e mira e këtyre njerëzve. Fusheta zgjedhore i ka krijuar mundësi zonjës Sakollari të prek nga afër problematikat e qytetit që dëshiron ta përfaqësojë gjatë 4-vjeçarit të ardhshëm. Këndvështrimin e saj si qytetare ajo nuk e nda nga ai kandidatës për të drejtuar Bashkinë Durrës. Fokusi si qytetare që jeton për ditë dhe si opcion për të përmirësuar këto problematika nuk është shumë ndryshëm në thelb. Absolutisht jam çik më kritike ose më e vëmendshme, çka do thotë që i kam kushtuar më tepër rëndësi atyre problemeve që deri dje ndoshta s'më kanë prekur direkt në vetë parë. Fatkeqësia e madhe Durrësit është që problemet vazhdojnë të mbarten prej vitesh. Pra, sot, në 2019, akoma kemi problem thelpsor furnizimin me ujë, 24 orësh. Ke problem të madh kanalizimet, ujësjellsin, duket si kur përsëriten, ose është klishe, por nuk është kështu. Ke problem të madh zhvillimin e turizmit, që duhet jetë shtylla kryesore e zhvillimit ekonomik të Durrësit, përsa ko, ne jemi një vend që na ka bekuar Zoti. Kemi pasurinë detare, por jo vetëm bregdetare, kemi edhe fushën, kemi edhe kodrat e Durrësit që mund të shfrytëzohen tërësisht. Durrësit i mungojnë parkingjet. Të u thosh në Durrës është stres. Durrësit i mungojnë pista ciklabile. Durrësit i mungon gjelbrimi. Durrësit i mungon ai parku për fëmijët. Durrësit i mungon ndriçimi. Ti je në qendër të Durrësit, në shëtitoren kryesore, në orën 9 të darkës dhe nuk ka ndriçim. Përveç se bizneset private që ofrojnë ndriçim, nuk ka ndriçim. Pra, Durrësi është në problem të madh edhe në zonat rurale. Pra zonat rurale janë lënë në mëshirë të fatit, bizneset që mbijetojnë në këto zona bëjnë gjithçka me fondet e veta, me mundësitë e veta dhe mbi të gjitha ndjehen të penguar dhe të penalizuar nga qeverisja, lokale apo dhe qendrorja. Për zonjën Sakollari nuk mund të ketë një vindarëse në raport me kategoritë që do të kenë përparësi gjatë mandatit
4 vjeçar, nëse rezulton fituese, pasi janë të lidhura si halkat e një zinxhiri. Pa dyshim që do mundohem të bëj më të mirën për të gjithë shtresat dhe për të gjitha tipologjit që përfaqësohen komunitetin e Durrësit, sepse nuk mund të bësh diçka duke evituar diçka tjetër. Ky është një zinxhir dhe të gjitha halkat në opinionin tim janë shumë të lidhura me njëri tjetrin. Ti nuk mund të bësh diçka për të rinjt pa u lidhur me biznesin, pa u lidhur me administratën publike, sepse ku do ja afrosh mundësinë të rinjve? Pikërisht nëpërmjet koordinimit apo dhënies së eksperiencës në administratë publike apo koordinimit me biznesin. Ti nuk mund të bësh asgjë për shtresat në nevojë, për sa kohë nuk arrin sigurosh fondet mjaftueshme për këto shtresa. Për sa kohë ti nuk arrin të ofrosh shërbimet që ata i kanë jetike. Dhe këto shërbime, një pjesë e madhe vijnë nga qeverisja lokale, por pjesa tjetër do të vijë nga biznesi, pjesa tjetër do të vijë nga qeverisja qendrore. Pra, unë shoh shumë të lidhura, janë hallkat një zinxhir që nuk mund t'i ndash. Pa dyshim që shtresat më në nevoj do kenë prioritet, por nuk arrita realisht të ndaj. Pse? Sepse nuk mund të ndash biznesin, kontributin që ai jep, përsa ko, ky biznes do të punsoj të papunët, pra ti nuk e shet do të rritjen e punësimit pa e lidur me biznesin, po biznesin nuk e shet do të shkëputur nga rishikimi i tarifave, le themi, apo dhënia shërbimeve të nevojshme të tyre. Kush janë shërbimet e nevojshme? Biznesi ka nevojë që të çosh energjinë elektrike aty ku i duhet, ka nevojë të çosh ujin aty ku i duhet, ka nevojë të shtrosh rrugën, ka nevojë të ofrosh shërbimin apo të jesh koordinator midis disa pikave të ndryshme. Unë e shoh të tërë bashkinë si një tërësi që duhet operoj e koordinuar në mënyrë perfekte që gjërat funksionojnë mirë. Karakteristike takimeve të zhvilluara, si për çdo gërues, është fakti se qytetarët mund t'i përkasin gjurimeve të ndryshme politike. Si kanë ndier veten në këto përballje kandidatja për kryebashkiake e Bindjes Demokratike? Duhet të them që takimi me njerëz është një eksperiencë vërtet, vërtet unike. Të jep shumë në të gjitha senset, të jep pozitivisht, të ngarkon emocionalisht dhe ndonjëherë edhe të luhat atë sigurinë tënde. Pa dyshim që shtresat dhe përqasja apo preferencat politike janë të shumë llojshme, por ajo që unë vëre është që njerëzit përgjithsisht ndihen të lodhur, të pamotivuar dhe të keq përdorur aktualisht. Shoh dhe po mbart mbi vete edhe mëkatet e politikës së shumë viteve njëra pas tjetër, sepse të gjithë janë të zhgënjur në tipin që çfarë do bëhet. Kemi 30 vjet me të njëjtat shprehje, me të njëjtat premtime, me të njëjtat takime sa e bën zgjedhje, dhe kjo vërtet të vret, sepse kupton që njerëzit kanë humbur shpresën. Njerëzit kanë humbur ngjyrat në jetën e tyre dhe është fatkeqësia më e madhe që mund t'i ndodhë një qyteti, një kombi në tërësi. Shpresën e ka humbur dhe ai i moshuar që ndoshta përsa ka parë ka atë zgjuarsin që ta bëj vlerësimin, po nuk është shpresa as tek 18 vjeçari dhe 20 vjeçari që do votoj për herë të parë. I pyet a do votosh dhe janë tërësisht indiferent apo e shohin si një gjë që atyre nuk u përket, sepse s'ka të bëj fare, nuk lidhen me këtë realitet. Për zonjën Sekullari, syri kritik dhe njëherë është mbështetja më e madhe gjatë kësaj sfide mbetet familja. Thënë të drejtën, nuk është vetëm një, po janë disa. Natyrisht forca ime në këtë fushat bazohet tek familja ime, sepse vërtet mund të them që ata janë mbështetësit kryesor, të cilët më japin suport, por dhe po e përjetojnë dhe ata në vetë parë, le të themi. Që kështu syri kritik vjen pikërisht nga familja. Por edhe miqt shumë të afërt janë kritik, janë pozitiv dhe konstruktiv kritikat e tyre dhe ndjehem mirë që i kam. Figura femërore dhe qytetaria që e ka shoqëruar gjatë këtij harku kohor janë dy pikat e forta të fushatës së përfaqësuese së Bindjes Demokratike. Unë uroj që kjo të lidhet me dy fakte. Së pari që përfaqësojnë figurën femërore dhe realisht mendoj që vendi ynë ka nevojë për një figurë femërore më të butë, sepse ka shumë egërsi në ambient, ka shumë luftë, ka shumë blefe, dhe nuk duhet t'i hedhim benzinë zjarrit. Nëse mund t'a shuajmë sa do pak, kjo do ishte shumë, shumë pozitive dhe unuroj që t'a sjellë, jo vetëm fushat, po edhe më tej në drejtimin e bashkisë.
Nga ana tjetër, mendoj që përgjithsisht qytetarët e thjesht, intelektualët, njerëzit normal të qytetit kanë këtë përqasje. Nuk ishe agresiv, ti kalon Durrës dhe Durrës e shumë qytetarë në sjellje, njerëzit me njëri tjetrin janë shumë kordial, janë shumë të sjellshëm. Pra unë mendoj që sjell përfaqësoj qytetarin e Durrësit dhe atë për cilën Durrësi ka nevojë sot. Pyetja sonë, a do të votoj Valbona Sakullari në datën 30 qershor? Kandidatja për kryebashkiake i përgjigjet. Pa dyshim që po, kam votuar gjithmonë edhe në momentin që unë s'kam qenë asnjëherë pjesë e fushatave, po mendoj që vota është një nga të drejtat themelore dhe është e vetmja armë që ne duhet ta përdorim në çdo moment. Fushata zgjedhore për forcën më të re politike të krijuar në vend vijon me intensitet, për te i klimës së nxehtë dhe situatës së mjekut politike. Valbona Sakullari, përfaqësuesja e Bindjes Demokratike, ecën me hapa të sigurt drejt finalizimit të kësaj gare. Nëse do të rezultoj fituese, ajo do të kryesoj bashkinë e qytetit bregdetar gjatë 4 vjeçarit të ardhshëm, duke qënë e para figurë femërore që do të drejtoj Durrësin.